Mi broma. Ние сега нямаме на екрани на Top Channel. Тако е ми на епизоди на тези програми, първ ще старят Jemi Live. Палиндей шум по гито братсин. Ще наевни ме до артифиќе туа јај. Јам шуме лумто, че програми по шифтарët ка фитуар ня аудиент шум те гјер. Шифтарët ку до ане кënд ботës на ndjekin пал платформës digital, платформа е të gjithë шифтарëve. Edhe sonte në programin ton do kemi tre histori të tjera, tre histori të tre familjeve të tjera shqiptare. Sigurisht janë histori që na frymëzojnë dhe mbi të gjitha frymëzojnë dhe i japin forcë atyre njerëzve që mund të ndodhen në këto momente në Udhëkryq. Unë do doja që me shumë dardhë kitje të përshëndesim, kë thoni ju? Elvis Naçin. Mirëmbrëma Elvis. Elvis, si ka qenë kjo javë? Ka qenë një javë e vështirë më duket. Po të jenë jetët njerëzore në mes Marina, normal që vështirësohen gjërat, por ishte arrirë një gjë e mirë që Albiona u nis shumë shpejt, me avion fak spitalor, me avion sanitar, ka mbritur në Bambino Gesù dhe tani ka filluar pjesën e rikuperimit dhe shpresoj. Të jetë mirë. Në tjetën po, neve jemi në kërkim të një shtëpie të mirë për Mirsadën, e cila ishte në misionin që kaloi, dhe shumë shpejt do të hyjë në shtëpinë e re dhe ne do ta prezantojmë dhe në emision dhe në rrjetet sociale. Por teksa ti thua të gjitha këto, më besoj gjatë gjithë javës takoj njerëz të ndryshëm dhe të gjithë janë, çfarë ndodhi me këtë rastin? Po me këtë rastin, pra duan të jenë të ajournuar. Kjo të bën përshtypje për një gjë tjetër. Marina, nuk e di atë ka ndodhur ndonjëherë, ti ke shumë eksperiencë në skenë, por më thonë edhe personazhe apo figura të topit që ndoshta a ka ndodhur ndonjëherë Marinë që të ketë një emision që nuk gjen një koment ose një fjalë të keqe. Unë nuk kam parë ndonjëherë. Është vërtet. Fillimi dhe misioni ka qenë një arrim në mënyrën nuk bukur. Nuk mundem, se zakonisht jam realist, jo idealist, nuk dua të flas sa është audienca edhe sa e shikojnë në 1 2 3 4, por një gjë më bën përshtypje dhe kjo tregon zemrën, shpirtin e mirë shqiptarit, për Zotin që kur ka filluar emisioni për shqiptarët deri në këtë çastje ne po flasim bashk, un po vuaj vetëm për një gjë, gjej një koment negativ. Dëgjoj, unë mund të dash. Olvis. Unë mundëm të ta gjenjë një koment negativ. Ta them një? Urdro. Po pse doli kjo Marina radhën e kaluar me shalë për jashtë? Ja, tajme, ja, e për i gjuar. Jo, unë se pranoj këte për qëfarë. Nuk po flasë edhe mua mund në gënë shajtë edhe emisionin jo. A, e drobe të bukur. Ne jemi të prekshëm, kurse fëmija që shërohet është i pa përshëm. Pa diskutim, pa diskutim të pa. Elvis, më duket se ti vetë ke qenë pak me gripë këtë javë, apo jo? Është e vërtet, po tani jam mirë. Falë Zotit. Po çfarë ndodh me ju burrat kështu që pak fare jeni me grip, smureni, bëni sikur jeni kështu rënë fare. Po mirë, nga që punojmë shumë, mos më thoj që këto ari ka qenë. More Geti, pa koll kishte, ta shoqo unë u gjel shpras. Po ne edhe punojmë shumë. Jo, jo, ju burrat jeni po smurët nuk ju çojnë dot në këmbë. Mirë, e kemi nisur bukur mbrëmjen, në fakt historia e parë është një histori që ka vuajtje, por ka një fund shumë të bukur. Dhe unë do doja që të flisim për një djalë të vogël, ai është 15 vjeç, por është shumë guximtar. Dhe për të rrëfyer historinë e tij, vjen pikërisht nëna e Kristit, ajo është Florda. Mirëmbrëma. Një broma, zonja Florda. Falinderit që keni ardhur. Një broma, vllai Elvis Naçi. Një broma. Florda, ke emocione? E, pak. Mirë, sonte ne do të flasim për gjëra të bukura. Po. Unë jam, edhe njëherë e thash pak më para, jam e lumtur që sonte ke ardhur, sepse realisht keni pasur një jetë dhe keni kaluar shumë vuajtje, por e rëndësishme është që tani jeni të gjithë mirë dhe jeni të ngrohtë e dashur me njëri tjetrin. E valla, po ja Allahu. Elvis, ju e keni parë dhe keni takuar djalin e Flordës. Kristin. Është vërtet. Nuk marrohen fjalët e tij Marina kur thoshte unë dua të jetoj edhe mos më leni të vdes. Domethënë nga shumë fjalë prekse, është djalë me një oratori, është djalë me shumë emocion,
i rrisin lotët, është pak buçko kështu, i rrisin lotët në përfaqe dhe thoshte, më ndimoni, mos më lejni të vdes. Dhe ka qenë goxha prekse në atë kohë, kur ne e kemi takuar pastaj mamin edhe kemi vazhduar ato mundësit tona që kishim për Krishtin. Dhe unë do doja që për gjithë publikun të rrëfenim historinë e Krishtit. Florda është 37 vjeç. Kanë kaluar 5 vite që prej natës që djali i saj nisi të shfaqte probleme shëndetësore, e ajo ende e mban mend si të kishte qenë dje. Ishte nata e vitit të ri. Ajo me bashkëshortin e dy fëmijët e vegjël, Kristi 9 vjeç e Fabi 3 vjeç, ishin ulur në Tryezë për të ngrënë, për të festuar ardhjen e një viti të ri, të begat e me shëndet të mirë si ai që po lidhin pas. Dhoma e ndenjes gumzhinte nga zhurmat. Fëmijët qeshnin, bërtisnin e kërkonin vëmendjen e prindërve për historitë që u tregonin. Papritur Florda vëre se sytë e djalit të saj të madh po humbisnin fuqinë. Ai nisi ta ankohej se shikimi po i dobësohej. Shite dy figura të zeza të cilat e pengonin të shite qartë. Florda dhe bashkëshorti e dërguan Krisin te okulisti për të bërë një vizitë, por aty zbuluan se problemi ishte shumë i madh. Për 11 ditë Kristi ka bërë shumë analiza e kontrole derisa doktorët morën diagnozën e saktë. Ai kishte tumor. E futën më njëherë në sallë për të bërë një ndërhyrje. Çdo gjë shkoi me sukses deri pas 5 ditësh kur fuqitë e Krisit të vogël nisën të bie. Florda ishte çdo ditë koka krevatit ku ai qëndronte i shtrirë. I rrinte afër dhe me merakun që nuk e hiqej në asnjë moment. Lutej që djali të shërohej sa më shpejt e të kthehej jetës së tij të mëparshme. Por provat për ta nuk kishin mbarim. 5 ditë pas ndërhyrjes, Kristi poson një vdekje klinike. Florda ishte tek dera e dhomës kur doktorët erdhën me vrap e po përpiqeshin të sillnin në jetë të voglin e saj. Ajo dëgjonte doktorët që bërtisnin jepi se po na ikën dhe mendoi se aq ishte. Çdo gjë u errësua dhe nuk po dëgjonte më as zërat e doktorëve. Nisi të binte murit me kokë sepse nuk arrinte më as të mendonte. Çfarë mund të bënte që djali të shpëtonte e të rikthehej edhe një herë tek ajo? Pas shumë përpjekjeve, doktorët ja dolën që ta stabilizonin dhe Kristi nisi seancat e kimioterapive. Ai bëri 25 seanca, qëndroi në spital 3 muaj dhe gjatë gjithë kësaj kohe Florda nuk u shkëput kurrë nga koka e tij. I qëndronte pranë sepse kishte merak se po të largohej, djali do i ndodhte diçka. Nëse ajo rrinte aty dhe nuk ja hiqte syt asnjë moment, ai do të bëhej mirë. Pas 3 muajeve të gjatë, u rikthye në shtëpi. Djali i vogël e kishte harruar nënën e tij e nuk i afrohej. Shtëpia dukej si e huaj. Pak nga pak, Florda nisi ta rikthente çdo gjë, ashtu siç kishte qenë. E megjithatë, prap nuk gjetën qetësi. 2 vite më vonë Kristi u sulmuar përsëri. Doktorët i than Florës se nuk kishin më asgjë në dorë. Duhet ta dërgonin jashtë Shqipërisë sepse tani për djalin e saj kishte vetëm 1% shpresë. Edhe sot, kur e kujton ndjesinë asaj dite, Florës i dridhet trupi. Ishte e pa shpresë për t'i ardhur në ndihmë djalit të saj dhe nuk dinte se ku të drejtohej. Drita në fund të tunelit për të u bë një i afër i cili e lidhi me Fondacionin Firdeus. Kristi është dërguar me urgjencë jashtë e ka qëndruar në spital për 5 muaj, derisa doktorët i thanë se tani mund të ktheheshin përsëri në shtëpi. Çdo ditë ai qante, numëronte ditët, minutat e sekondat, derisa të kthehej përsëri tek i vëllai. Kristi ka kryer 9 operacione për t'i shpëtuar sëmundjes, dhe për çdo dhimbje që ai ka ndier, Florda e ka ndier 10 herë më shumë. Pavarësisht çdo lloti që ka derdhur, pasi djali i saj përfundoi të gjithë kurimin, ajo më në fund dijeu se pas shumë vitesh në errësirë, tani po shite përsëri dritë. Pasioni më i madh i Kristit ka qenë kuzhina, e tani ai është duke ndjekur një kurs gatimi për të realizuar ëndrrën e tij që një ditë të ndjek një kurs gatimi për të realizuar atë që ai dëshironte gjithmonë, të ishte një shef i njohur në mbar botën. E mësimi më i madh që ka marrë është se në jetë, ashtu si në kuzhinë, mjafton të gjesh përbërësit e duhur, dashuri, shpresë dhe kuraj. E mund të jesh shumë i lumtur. Florda, jam e bindur që të gjithë ata që ndoqën historinë duan të dinë si është Kristi sot. Kristi është shoqër i Zotit. Faleminderit shumë nga vllai Elvisi, nga shqiptarët, për shqiptarët
Fondacionit Frides, shqyqyrë të Zotit Krishti është mirë, me kontrole, po është shumë mirë. Kjo është shumë e rëndësishme. Ju ka jetës normale. Kjo është shumë e rëndësishme. Faleminderit. Nga gjithë këti 5 vjeçari që kemi qenë duke ndjekur Krishtin, duke u kuruar, cila ka qenë vështirësia jote më e madhe? Vështirësia ime më e madhe ka qenë pjesa kur Krishti u bojtë operacion edhe më kërkoj të ujë. Dhe tisë mund t'i jebe, se nuk lejohet. Edhe një ras para 2 vjetë i gjysë që Krishti e umi vidijen fare, nuk ishte i vidishëm, edhe mu nuk om njifte, sa thirë të kotë mamë, po asë mu nuk om njifte. Aja ka qenë momente edhe nuk e harroj kur të erit atë vdesë. Por nuk ka qenë vetëm kjo vështirësia më e madhe, sepse në kohën kur Krishti kurohej, bashkëshorët i yt, i cili kujdese për djalin tuaj më të vogël, u diagnostikua me tumor në kokë. Po me të si shkoj gjëndja? Po mirë, u bo apirim, kur u bo apirim doli paralizun nga sala. Nuk levise fare, as kamën, as dorën, gjymë sa trupit u rjo paralizu. Po avash me pak fizioterapi erdhe morë vetën. Kujtom që se shqyqyri lam të gjona mas, po tani më gusht u bo operacion prap, të mori ju shvëtu. Ju shfajtësërisht? Ju shfajtësërisht. Dhe në fakt, edhe për bashkëshortin tuaj, sërish në ndim doli Fondacioni i Firdeus. Elvis? Po, operacionin. Është për të ardhë keqë, se nga jërë më lidhen gjithë vëshirësit në një familje, Marina, dhe ne. Nga kemi thonë shpesherë në emision që shumica shqiptarve janë pak të sprova dhe ne duhet të vlerësojmë kohën që jemi pas sprova. Bashkë kemi rënë dakord pak të në disa herë në këtë emision që duhet themi faleminderit Zotit 100 herë, për kur dëgjojmë raste si kjo. Pra nuk ishte Krishti, por ishte edhe babai që u sprovua me dy operacione, dhe operacionin e dytë prapë e ka marrë për si për Fondacioni Firdeus, sepse ne kur afrohemi tek një familje, Marina, nuk është ideja sa për të kaluar radhën, po gjithmonë mundohemi sa të kemi mundësi deri në maksimumin e suportit që duhet t'i japim. E vërtet është kjo. Por e di që bashkëshorti juaj tani ka nevojë për terapi, apo jo? Po, për terapi, po. Kështu kanë sugjeruar mjekët. Po, desa të marrë veten edhe veten. Duke i rikthyer edhe një herë vëmendjen te Krishti. Po Krishti çfarë djali është? Është djalë luftarak? Krishti është një djalë shumë i guximshëm, shumë i fortë, shumë i zgjuar, se ka shumë raste se më pa dhe më guxim. Çfarë thot? Që të bënë gjithë të gjohë mirë. Tjo mama së më rëzit. Unë avash për rritëm. Dhe të bënë kraj i djathë i joti. Imagjoni, ka që i bovet, edhe përbëj si një burri bovet i shtëpisa. Realisht, nëse një të rriturri, dhe i ndot ajo që fari ka ndodhur Krishtit, do ishte shumë e vështirë dhe do përjeton të traumë. Po në aspektin psikologjik, si e përjetoj Krishti? Nuk është që është një fëmijë shumë i guximshëm. Ai i jep kuraja dhe babit vet. Gjatë gjithë kësaj periude? Gjatë gjithë kohës, ditë për ditë, se burri vje mërzitet, ka shumë raste që mërzitet, edhe Krishti i jep kuraje. Ti o ba do bosh mirë, ti mos u mërzit, do shkojmë të dy siç kemi qenë në jetën më përpara, do punojmë të dy bashk. Po tani Krishti është rikthyer totalisht normalitetit? Po, totalisht. Pra vazhdon rutinën e vet, shkon në shkollë. Po, vazhdon në kurs. Në kurs? Po, në kurs. Përse nuk shko në shkollë? Krishti shko, ka ditë që e qoj vetë, ka ditë që shko me autobus. Por ndërkohë nga ana shëndetësore ai vazhdon dhe ndiqet, a? Po, ndiqet, ka janë çdo 6 muaj, shkojmë në Itali. Po. Që u bëni kontrollet për të parë gjendjen e tij që është stabile. Po. Jeni kurioz që ta shihni se cili është ky Krishti i guximtar? Duaj si këtu, siç jemi, të ngrota një presi me shumë dorë të pikë, Krishtin! Ta një bëala me djallinë. Njërje. More Krishti, si nuk e e dorën për para gocave ti, more? Si e Krishti, do nishtë pak me mua këtë në mes, apo do t'ullesha farmamit? Kuk e qesh? Si do? Do, rripë këtu, fitoj e pak të protagonizmin. Krishti, më thuaj njërë si ndjesht, tani e mirë? Mirë. Ti emocione apo fare? Kam. Tani, ne e treguam gjithë historinë tënde dhe gjithë realisht kemi kuptuar që ti e një djallë shumë kurajoz.
Dhe je shumë guximtar. Mund ta krahasosh veten me ndonjë hero? Me kë e krahason veten? Nuk e di. A mos si nuk e di? Me këta të fortët që ishen nëpër filma. Mirë, nuk e di. Tani do të thuash pak çfarë ëndra shketi? A ëndra të bëhem kuzhinier. A e di ja këtë. Sa të shohësh e kupton që ka kishë të bësh kuzhinier. Po kishte do flasim pak për kuzhinën, do të thënë se tu nishe pak afër mamit, se duaj që dhe mamit ta ndihmoj me këto sekretet e recetave të tua. Kristi, po si ka mundësi që ti ke qef bësh kuzhinier? E pëlqen shumë ushqimin? Po. Sa pëlqen më tepër? Pastat. Pastat. Tani kjo dëshira lindi se mami nuk i gatuan të shumë mirë edhe ta marrën në dorë apo si lindi? Si lindi dëshira për të gatuar? Tu pa mamin. Tu pa mamin, mami është një kuzhinjere shumë e mirë? Po. Ti, ndërkohë, duke ndjekur dhe një kurs kuzhine, apo jo? Po. Dhe cila është receta jote e preferuar? Që ti dita gatuash, o? Makaronat. Makarona me çfarë? Me mish. Me mish, mirë. Din mirë. Po ti mami e ndihmon apo jo? Po po, të dy dora në dorë. Tani drekën në shtëpinë tuaj e bën vetëm ti apo e bën mami? Ja, bëjmë të dy. E ndihmon ti domethënë. Po më thuaj ndonjë, më thuaj ndonjë sekret çdo gjë. Po Florda, cilën e ka pjatën më të mirë që gatuan? Pishti. Salatët, makaronat. Juve për shembull zgjojeni dhe thoni sot duam të ham këtë dhe shefi i kuzhinës është në shërbimin tuaj? Po, po, po. Kristi. Avash, avash. Do më ftosh mua një ditë në shtëpinë tuaj që të drekoj me ju apo jo? Po. Unë të vini. Po dëgjoj. U kam qenë këtu. Kam qenë gatime tradicionale. Bi ti bësh apo jo? Apo deri diku. Unë dua gjell. I bën apo jo mo? Po. Mirë. me rëndësi që i mban mirë këto të gjitha anët. Okej, okay, Kristi, po në shtëpinë tuaj me vllajën tënd si shkon? Mirë. Grindeni apo jo? Po. Ku është vllai tani? Ka ardhur këtu me ty? Po. Po më tregon ndonjë sekret kështu Florda, si shkojnë me Florda? Oh, punë sekondër zihen të dy. Për pak sa të prekën njëri me tjetrin. Tiki tiki tiki, ka flas aty. Me sekondë. Ku është Kristi me gjithëna? Hm? Shtu zihesh nga pak. Po, po. Marina, di që më kujtohet? Qëpar? Kur Kristi ishte pa qef, nuk e di mami atë kujtohet që kur është nda me familjen, nuk u ndate ma të vllajnë e vogël, duke qajt me njëri tjetrin, edhe duke u përqafu, edhe me i ma laj së madhe, dhe Kristi i thoshte mos u mërzit, ke qem laj, se unë të kthej e mirë. Dhe... Ajo që... Nga del në pak, tani është që kur pas ka njëri u vërshirësi, u do ka më shumë se sa kur është mirë. E, kjo është e vërtet. Kështu që vajmë shaka, Kristo, se ti ke i vlatë mrekullushëm edhe kujtohen ato qastet atëhere, por Marin që më bon përshtypje që se sot ato që përna ndjekin, ndjeni i knajsi kur e shojnë Kristin ideal shqiptar që rrezikon të atëhere, pra po mos tikte në Itali për shërim, ne zda e kishim këtu, Kristin të pak të në këte optimalitet. Atëherë më kujtohet që ne kemi bërë thirrje. Po. Vetëm Zoti e mban mend dhe i din se kush kanë qenë njerëzit që kanë kontribuar. Shumica prej tyre ndoshta e kanë harruar vetë, ato se kanë njoft Kristin. Por vepra mirë ka bërë që sot një shqiptar të vogël që duket që ka perspektivë ne e kemi në studion ton me bamirësinë e njerëzve të mirë. Kjo është më e rëndësishme. Elvis tani thuaj vërtetën. Kristi Kështu është i turpshëm, i ndrojtur dhe në jetën reale apo vetëm këtu në skenë? Se më duket sikur këtu tani e kanë kap emocionet. Studio të vend në emocion dhe ne po bisedonim pak para dhe Kristi tha kam emocione. Unë thash do flasim siç flasim gjithmonë, po studio e ka efektin e vet. E ka. Flasim drejtën, kështu që mos ta ngasmojmë shumë. Jo, edhe unë ja pia përsehem. Ai sa ka mundsi. Kristi, me kë ke marrë ndonjë më tafër, me mamin apo me babin? Me të dy. A më ti me të dy, gjitha këshu me balans, ti me të dy. Pika e dobe të kujtje, e mamit apo e babit? Mamit. E mamit? Po a i vogli? A i babit? Apo e asnjonit? Kristi? Kristo, bori për shtypje, jenë shkollë tani për? Për kuzhinier.
Ashtë në kursë. Viti parë, i dytë? Ashtë një vjeçarë. Ashtë vetëm një vjeçarë, apo? Ja, ashtë një vjeçarë. Ashtë privat? Privat, po. Me pagesë? Po, me pagesë. Po si e kërëm? Ke pas mundësi? Po, pak. I ka marrë bërgjë të njerëzit që e kishe andër, nuk mund të leshe. Sa është viti? Ashtë... Sa është viti pagesës? Po, sa është? 1350 euro. Ju i keni marrë borgj? Po, gjymësën. Se nuk mund të lesha se e kisha andër. Po, është dhe i vit tjetër apo i vit mbaron? Jo, vetëm i vit. Është i vit, se s'kisha mundësi për 2 vjetë, se kishte në që i bëshin 2 vjetë, po... Sa pra, përri? Po të kishit mundësi, do të aboni 2 vjetë? Po, po të kisha mundësi, po. Se vite do mësojte në më mirë. Ke kriz durim, mund të bësh dhe vitën e dytë? Do të amendoj. Jo, daje tani, se më qofë se ke durim, unë t'ja fjallën që Fundacioni Firdeus do t'a marri për siper dhe vitin e parë, që e duke e bërë, po t'a merë për siper dhe vitin e dytë, se nuk ka... Kristi, po ama në vitin e dytë do bësh guzhinjer t'a ma për Michelin Star, s'ka më vëtëm pasta, do kalosh të këto pjatët e tjera, këto kështu. Edhe nuk ka gjë më të mirë, Marina, që përveç shëndetit ne t'i japim mundësi. Idealit bukur edhe sot pas ka marrë dhe pozicion si më i rritur me që kujtoj unë, që ti tashmë ke një barë të rëndë, Kristi, e i vogël, po ti ke kalu shumë. Dhe ti me vërtej e 15 vjeç, po unë jam i sigur ti e 20 ose 25 vjeç, krasim me që ke kalu. Vërtet. Ti qua tere që ke qenë me shëndet jo kështu si qje, ishe pa qef, fjalët i ke pas si më i rritur. Sepse ke kalu edhe sprovat me babin. Ashtu. Dhe mami Marina, ti po e shikon sot këtu po. Në studion e Top Channel, e kuruar nga Top Channel. Po. Po mami ka kalu shumë vështirësi. Mami nuk është kjo që është këtu sot, po është një nën dhe një bashorte e denjë, po me hallë dhe me probleme, dhe me bashortin, edhe me fëmin, po ajo është një heroin, se unë kam qenë shtëpi atje. Unë e kam parë në shtëpi. Edhe a di halët që kanë kalu në shtëpi, vështirësitë që kanë, dhe imagjino në të njëjtën kohë bonte luftë me bashortin, edhe në të njëjtën kohë i rrisin lotët fëmis, i kishte djathtës dhe majtës. E vërtet edhe djalin e vogël që nuk mundej dot kujdese. Edhe djalin e vogël. Llogaritën e çfarë kujt që ka qenë. Në gjithë aspekt. Kështu që Kristi, ne po ti marrim përsipër 2 vjet shkollës tënde të kuzhinës, dhe ti na japësh fjalën që do dalësh nobël, do dalësh shumë mirë dhe të kesh një të ardhme se duhet të mbash e para. Babin, pastaj mamin, pastaj vllain, nëse do kesh jetën përpara, do të mbash dhe familjen që do krijosh vet. Kjo arrihet me shëndet dhe ti shiqyr Zotit e ke, dhe e dyta me arsim, dhe ti po merr shkollën profesionale, ti je Zoti për veten, për babin, për mamin, vllain, edhe familjen që do krijosh. Dhe Kristin, të them një sekret. Ok, ti tani e pak i vogël, por kur të rritesh më shumë me gocat, nëse ti din të gatuash, e ke suksesin e garantuar. Në rregull? Kristi tani, kur qesh ti më shumë? Se unë e di që gjatë periudhës që nuk e qenë mirë nga ana e shëndetit, ti kishe një personazh shumë preferuar që qeshe gjithkohës. Cili është ai mashuaj kuriozitetit? Deskallaku. Qeshi me humoret e tij? Po. Edhe kur ishte në gjendje të keqe, që si ishte në vedi e fare. I qëshim videot ato ke besi që bojtë jo marë e kanë të tëne, ato rritë, ato qeshte. Nuk ishte në vedi e fare, po ke videot e ke sa ti në gjojtë e zanin besit, ato në telefon të rritë e qeshte. Neve na u gëzojtë e jetë, na u shtojtë e jetë, kur ne në gjojshim Kristi në i shalë, o zotë përreni, ashtu artë u kësë e të bëmë njërë. Po tani, beson që vazhdojnë qeshë më umorin e besit apo jo? Po. Pa hajde që ishim gjithë. Deskallaku vjen sonte për Kristin. Sa e rritire! Oh! Sa e rritire!
si më ai ju. Besim jam brava, besi faleminderit që ke ardhur. E, asu s'po e gjitha më la. Për zotin arrit shumë. E ke përlotur Kristin, sa shumë që të don Kristi ty. Atëherë për gjithë publikun, për gjithë publikun. Nëse doni mund t'uleni. Atëherë un Kristit i kam qenë në spital. Po, po. Para 2 vitesh? 2 vitesh, 2 vjet e gjys. Ja. Nuk e di, nga duhet ta kthej. Po, okay. Ashtu jemi. Ë? Ja, dhe një ditë veprim. Qau aty, qau prap këtu. Kristi është rrit. Kristi që ka rrit. Bo për mashallah. Mora vesh që do bëhesh ke dëshirë dhe ke qejf që të bëhesh kuzhinier. Po. Qysh nesër un të ofroj me ardhmë punu ke burgeria aty në kuzhinë. E kam seriozisht. E kam seriozisht. Aty tek restoranti im aty. Dhe përveç kësaj, na mora në gjë. Jo, përdoli direkt te mirësia. Ej. Kjo është kjo surprizë valla. Rasti i Kristit, dhe jo vetëm, po kryesisht rasti i Kristit, na bën gjithëve të mendojmë se sa i fort është njeriu, ose se sa i fort duhet të jetë njeriu. Mm-hmm. Dhe imagjino mosha e Kristit, për forcën që tregon, jo vetëm për vete, po edhe për tjatin e tij, se si njeriu duhet t'i hakërrehet dhimbjes. Dhe se si njeriu nuk duhet të mposhtet nga dhimbja apo nga vujtja. Vërtet. Dhe njeriu përsoset në dobësi. Dhe secili na ka ndodh ose të paktën po flas për veten time që kur them njeriu përsoset në dobësi, do të thotë që dobësia ose dhimbja të afron më shumë me Zotin. Kristi është shembull për secilin prej nesh. Unë në jetën time kam diçka që unë festoj kur kam dhimbje edhe vishem me të bardha kur mbaj zi. Më vjen aq mirë për Kristin qysh nga era fundit që kam pa. Edhe du të them dy vargje të mikut tim Fatmir Mujës, poetit që thot lotët nuk sjellin dhimbje. Por dhimbja sjell lot. Mos thuaj. Lotët nuk sjellin dhimbje, por dhimbja sjell lot. Mos thuaj o Zot kam një dhimbje, po thuaj o dhimbje un kam një Zot. Kështu që Kristi Orrit që Kristi i thot gjithëve. Orrit shumë besim. Është rrit. Është rrit për Zotin. Unë bëni përshtypje shumë. Kristi, çfarë do i thuash besit? Dua shumë. Unë dhe Kristi. Jemi nga ata që nuk heqim dorë. Edhe kur na thonë me heq dorë, unë e Kristi nuk heqim dorë. Ha? Nga asgjë. Sidomos për ata që duam, edhe për ata që duam. Kështu që ti... Sa shumë i bukur. Mos i dorë nga ajo që kërkon të bëhes, mos i dorë nga ajo që kërkon të bëhes, shef kuzhine, kur mos i dorë nga ëndra tuaja, kur mos i dorë nga ajo që donë. Dhe më falë, dëgjova, masë nuk është edhe shumë etike ta them publikisht, por atë borxhin që kishe, dhe e ishë në gjithë, e në? E shumë mamë një flodin që është e fëllotër dhe... Mërzitemi në herë për gjëra shumë të kota. E vërtet. Kur njeri u ka halë shumë të mëdha. Ka halë shumë të mëdha. Dhe ne, në fakt, shpesherë me Elvisin këto themi, që pikërisht ky program, gjithë shqiptarëve ka bërë për të reflektuar që po. Ti lëmë vogëlsirat. Unë sa herë që kam publikuar në një rast në rrjetet e mia sociale, shqiptarët janë popull i gjinshëm në raste të tilla.
Elvisi e di akoma më mirë, sepse ka kaq vite, kaq kohë që merret me këtë gjë dhe Zoti ta shpërbleft. Amin. Beso. Marina, ajo që thot Besi është evidente, nuk, domethënë, një gjë më bëri përshtypje na ndodh gjithëve, njeriu farktohet, bëhet më i mençur, më i fortë kur ka më shumë sprova. Për shembull, Kristi, po ta shikosh moshën që ka pas atëherë, nga që edhe babi, edhe vetë, smundje mas smundje, problem mas problemi, ishte sikur ishte 30 vjeç. Po të shohësh i fëmijë edhe 15 vjeç tani, mos të ketë kaluar ndonjëherë sprovë, temperaturë të ketë, vjen dikush mi marr analizat, kur nuk e bën atë gjilponin e vogël tu me i marr analizat për gjakun, pse sa është llastuar nga jeta. Prandaj bes, ne bim dakord gjithë që sa më shumë sprova të kemi, Zoti na mbajt forcë, ato të farktojnë dhe kur farktohesh shumë, pastaj del si diamante si xhevajer. Nuk duhet me mërzit. Është një kohë shumë e bukur, që më kujtua që në herë kur ne e shofim vetën në errësirë, mendojmë se jemi varrosur, por në fakt sa jemi mbjell. E bukur. Shqe. Dhe jam e lumë për fakt që sonë të besë gjithë dhe nga të qëllë mesajë e ka ishtë bukra, mesajë e frimzimi për gjithë ne. Unë falenderoj vërtet shumë. Unë kam bojë detyren, atë që kam bojë gjithë jetën, atë po bojë detyren ka shi Zotit, sepse njeriu nuk duhet bëjë më tepër për sytë e robit, më shumë për sytë e robit se sa për sytë e Zotit. Kështu që gjithçka që bëjë dhe gjithçka që bëni për të mirën, mos e boni për njerëzit, po bojni për sytë e Zotit. Edhe për shpirtin të rrë, ashtu. Lumë doja, besë. Dhe unë ka shumë me lumë të teksa, për të gjoja mamën e Kristit që thoshte pikërisht në periudën më të vështirë të Kristit, ai pikën e shpresës dhe të buzëqeshjes e gjente tek ti. Kristi do jetë shoku i më i mirë. O Kristi, po çfarë mori vën te Besi që qeshje ti? Me çfarë pjesësh? Me çfarë pjesësh? Kur thoshte ça? Me ijen. Mirë Bes, faleminderit që gjetë e ko. Faleminderit shumë. Kënaqësia ime. I të shumë kënaqësi. Në gjëmi të matë. Qëndrojmë që se bëjmë dhe një shkëputje publicitare. Jorda, faleminderit shumë. Kristi, faleminderit shumë. Më ke premtuar, mos harro, pjatën me makarona. Në rregull. Elvis, ke edhe diçka të fundit për para se ta mbyllim? Gjitha u kryen. Besoj që Kristin ta shohim gjithmonë më mirë, ta shohim që do bëhet super kuzhinier o beso. Po afrove dhe ti aty do shkëlqej. Kristi, të bëhet super kuzhinier, un prap ke djath damote ja. Faleminderit edhe një herë nga zemra, ne shkojmë në një shkëputje publicitare dhe rikthehemi pastaj me të tjera histori.